Kujon, edhe dhe se kam si matrë, kam si këshu, kam mësë gjigja, mësë shu. Unë në të shion, e ke si matrë të bëhe, e i si kurtë, që e ke ti. Sa dhe që zesh unë, e Picasso pasaj kishe konflikt me dhe. Si e Picasso, qërë Picasso? Si e Picasso telefonin, që kështë shkoj të zemë. E pasaj i të shumë atje, a i e pranovi, që kështë shumë. Ta shi... Po vajzë që parë dhëtë? Qëfar të thamë? Mami e kam si bla, dhe ta. Vëllimi psikologi jam thamë sot ma tha, ata duen të dy dhe. Edhe a i dhe ja. Që nuk e di se që të bëhe. Vajzë aty qëfar të ka thënë? Qupa më thotë mua që kam si vla. Përshin, a janë loja këto që më bajnë? A nuk e di. Po vetë djali qëfar të tha? Të kam si motrë, thotë. S'pëj bëj gjithë, thotë, s'pëj e shu. Në hanjën pinjën aty me të rrinë dhe më shumë. Në këte, nëse si të... Ti ke denoncuar që ata kishin 2 vjetë që ishin lidhur dhe kryenin mërdënje? 3 vjetë të plinjim më dhëmë lartë. Klinim bashkë në të njëtë në dhomë? Tre vitë. Oh, tre vitë. Pse flini në një dhomë? Ja, s'ka dhomë, jo, s'ka shu ku të flikë, ku të shu. Ose i tjetëri flinë dhe me qupën e vogël poshtë. Më shumë me qupën e vogël ose me mo. Së... A shumë shko e flinë atë dhe. Ja ma atër tiki, janë 2-3 herë kam ikur. Kush fliste, një... kush flinë të përveç djalit me qupën e vogël, se s'po të kuptoj? Përveç... aji për bashor, aji... Bashor të juaj? Bashketuesi? Bashketuesi. Flinë që me vogle flinë të, më shumë. Se me mua jo njërë, me vetëm ata. Dhe shumë në shturpë, shturpë, me ke flejti dhe shumë. A, po, ajo që hanë të pëse të shumë, me babin. Këti të shumë... Edhe njërë, bashketuesi juaj flinë të me vajzën të uaj? Po, jo, jo, me ata tjetërën dhe që me tia. Se ka një gotë në ndjeqë. Se kjo flinte lartë, ma dhe qilë që ndorë, lartë flinte, që pa ime. Nga bisedat që ledzove në telefon, qëfar shkëmbenin? Qëfar ledzove ti? Po nuk e di unë, vetëm atë pash unë edhe foto. Qëfar foto? Foto që kështë dhe me te. Foto dhe ja kapën me se... Ja thesh unë kapën... Si ishin foto? Të dalë të dy. Të përqafuar, qëfar? He, po. Këtë i të shumë së për mërëfsh. A janë të mbyllur ato mësë mjera vesh që është e vogullë. 12. Si. Po, vajza i është në nështruar kontroleve mjekësore? Jo. Një kam thamë dhe vetë... Një ginekologu? Nuk është qërë? Jo, jo. Më kam kërkuar që të vizitohet a... Që të shu. Kam pranohet që të vizitohet që pa. Vajza okay, vetë ka pranuar që ka kryer marrëdhënie me djalin? S'më tregon ajo. Po në policie ka pranuar, di gjë? Nuk më kanë thënë gjë policia ma. Vetëm sa kam ditë për jashtë, a? Ato psikologët e pyetën e shu. Pra, nuk më kanë thënë. Nuk më kanë thënë. Jo, ka jo, e kam si vëllah, ato. Po ta që si vëllah, po është roli këshu, nuk e më rëvish. Jo, të shumë vajzën të mdë? Jo, me atë si dhe që më naja jo. Asë atë. Se unë më tërgova. Po të djalin? Asaj nuk e pranon? Nuk e di të që ajo është... A është arrest, a është... Në dishon ti që ka kryu marrëdhënie seksuale dhe ndoshtë nësë është e vërtet. Pra cilë është bindje juaj? Dhe në policie qa dhe u ka thënë? Po në digjojnë që pas dhjes. Në digjojnë pas dhjes, po... Nuk dojë që të hapin lave, dhe që ndoj vi koha. Të i vi koha dhe doshë. Kështë e dëgjuar në fshatë, fjallë? Tuk tu, përgatitës. Në fshatë e vërdo. Dhe shë dojë vi koha, dhe shë në dha. Pasaj, ajë tjeti... Qëfar të gjojë pas derës? I të gjojë një dhe zhurë me që bëjnë, që qeshin, që shë losë. Ajo është fëmi, bre. Ajë se ti ishte... Ajë më mjeta kështë për kështu, dhe të shë Mirina. Rritet, që për në pasaj Tamara. Këta e kishë më kolashme. Po e kështu dhe më bëjna... Që ati ishë... Pa shumë lërë të flejë poshtë, më zvi lartë. E po këtu s'ka vente. Tani ti vajzën e ke me vete? E ka. Vajza i është dërguar për kontrol të ginekologu? Ja, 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 ja. Nuk është dërguar në asim moment? Ja.
Nuk e di që do marrin ato, psikologët e shumë. E për që pa e marrin në pyuti edhe pyuti në shumë. Ma psikologi jam thënë këshu, që parë, se e troqa më. Më tha që ata të dy në kana, duhen një me titri. Si? Janë marrë vesh me njërë titrin? Po. Më tha që parë. Konfirmoj që vajza kështë kryer marrëdhënie me djalin e parë? Së më tha që vetëm kaqë më tha ma. Para sa kohë zbulove ti? Kam me një dy muaj kam unë, afër dy muajsh. Po denoncimi kur e bëra? Par dije. Pse kaq vonë? Këtë u zoom në më shtëpi dhe i kisha për të vajtë nga varrezat e babit. Se dhe shkojnë dhe nga varrezat, ata së më linjë dhe së përpranojnë. Jo, rrugaç këtë i gjinje, të i këshu, të i këshu, së më linjë dhe asë me i vende. Po ty të duket normali që e dije për para 2 muajsh, ose dushove për para 2 muajsh dhe denoncove në partija? Pëse u zoom në, u zoom. Pëse nuk ishe zën? Nuk do denoncoje? Po mos zieshe. Ai më mirë me ata thoshte me lavse ashtu. Edhe një herë, po të mos zieshe ti me bashkëtur. Mos të dënonte rase flisje. Me ata nuk i kishe punë mirë, unë kishe konflikt të vës. Aq më të dërdoronte sa. Të rikte. Të sharat ashtu të gjitha i bënte, nuk pra ketësh. Edhe ata që i gjetën në shtëpi. Ata e pikasa vetëm. Sa jete konkretisht, a dhe shpjegoj dhe një e para, mundesh? Nëse më në... Shumë gjatë. Jo, ka... Edhe një. Ne këte... Me të si kishe punën mirë, po dhe me kletin aji... Sa po kishit që jetonit me vajzën atë familje? 3 vjetë. 3 vjetë. Në 3 vjetë. Rrëth 3 vjetë. Së më ndronë të trumë i madhe, do ikë një fare. Se dhe... me ndonë që ata kanë 2 vite që kryen mardhënja? Këti të shi... Kuj bazon dushime ti që thua kanë 2 vite? Ata që vlejnë ati e unë... Pëllon këti. Edhe unë ma cërua fare, unë... Bëshë me nërva. Këti... Qëfar kërkon ti nga policia, nga shtetit? Qëfar kërkon? Nga policia. Të kërkoj falje e e, mësë... Mëse bëjmë ama të, të vlej me qupën një një, po më sëri ati ma. Ajë në qofëse aje do vërtet, qofëse aje do vërtet, dhe dhe më thotë të rritet ta marë, po jo kështu. Të vlej me dhomë me të jonjën. Shumë.